Mirë, si shteksuam edhe në hyrje të këti edicionit ditën e ndjeshme u arrestua ish deputeti Jurgis Qyrbja, i cili vetëm pak ditë më parë kishte dorëzuar mandatin, ndërsa mbi të rëndojnë tre akuza, mes të cilës edhe përkraja për krimin. Për nësuar më shumë detaje, do të lidhemi me gazetarin a 2CNN Armand Bajrami. Armand, cilat janë të rejat më të fundit? Pandi, në fakt, Jurgis Qyrbja ishtë deputeti i Partisë Socialiste, prej disa ditësh mbante statusin e të pandehurit në prokurorinë e posaçme, kjo pas dyshimeve të ngritur ndaj tij, të formalizuara dhe me një akuzë zyrtare ato të shpërdorimit detyrës, por mbrëmjen e djeshme, ai ka përfunduar në pranga, po me urdhër të SPAK dhe një vendimarrje të gjykatës posaçme, po për një çështje tjetër penale. Sipas strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, Jurgis Qyrbja ishtë deputet i Parlamentit Shqiptar, si përfaqësua si Parti Socialiste në kuvend, u arestua për llogaritë një hetimi të nisur nga SPAK dhe për dyshimet ngritur ndaj tij për konsumimin e tre veprave penale, ato të korrupsionit aktiv në zgjedhje, të dhënjes së ndihmës të autorit të krimit, por edhe për tregtim të sekretit shtetëror. Ndalimi i Jurgis Qyrbjes është bërë rreth orës 18:30 minuta të ditës djeshme, teksa ishte duke lëvizur me automjetin e tij personal dhe i shoqëruar nga shoferi. Operacioni për ekzekutimin e vendimit gjykatës se një urdhër arresti është bërë nga efektivë të policisë shtetit në bashkëpunim me byron kombëtare të hetimit, por njëkohësisht si pjesë të njëjtës dosje mbi dyshimet e ngritura edhe ndaj deputetit, janë lëshuar dhe dy urdhër arreste të tjera nga ana e gjykatës posaçme me kërkesë të SPAK, ai ndaj Ahmet Mashës, urdhër që është ekzekutuar po ashtu mbrëmjen e djeshme, ndërkohë që një urdhër i tretë i takon Altin Hajrit, ende i pa ekzekutuar dhe në lidhje me këtë çështje është i shpallur në kërkim. Çfarë dimë për të shkuarën e tyre, pra për Altin Hajrin dhe Ahmet Mashën? Ande Altin Hajri është një emër i lakuar dhe po ashtu person i pandehur në gjykatën e posaçme, kjo për shkak se është një nga pronarët e kompleksit Golden në Shijak, i njëjti struktur ku në janarin e vitit 2020. U pas rëmbimit të Jan Prengës, ai u dërgua në ambientet në katin e nëndeshëm të këtij kompleksi, ku dyshohet edhe të ketë ndërruar jetë dhe më pas i zhdukur, është zhdukur pa gjurmë. Altin Hajri ka qenë një nga personat e dyshuar si të përfshirë direkt në rrëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës, nuk u bë mundur asnjëherë të arrestohej nga policia e shtetit. Pasi u përfunduan hetimet sa i takon rëmbimit dhe zhdukjes të Jan Prengës, dosja përfundoi për gjykim në gjykatën e posaçme, u veçua çështja për Altin Hajrin dhe për shkak se ai ishte në kërkim dhe në pamundësi të njoftimit të tij u vlerësua nga ana e gjykatës të pezullohej me një vit dhe së fundmi, disa muaj më parë, është riaktivizuar ky proces ndaj tij në gjykatën e posaçme ku po gjykohet i veçuar por gjithmonë në mungesë. Dhe tashmë ndaj Altin Hajrit rëndon edhe një masë tjetër sigurie arrest në Burg, pikrisht pas dyshimeve të përfshirjes tij në të njëjtën dosje penale, aty ku është edhe zoti Qyrbja tashmë. Ndërkohë që sa i përket Ahmet Mashës, i njohur në zonën e Shijakut dhe Durrësit edhe me pseudonimin Meçe, dyshimet më herët ai ka qenë një person, përveç se është një lidhje familjare e vëllait të deputetit, të ish deputetit socialist Qyrbja, njëkohësisht më herët ka qenë i hetuar dhe gjykuar nga gjykata e Durrësit thuajse 10 vite më parë për akuzat që lidhnin atë me kontrabandimin e mallrave. Ndërkohë një nga ana tjetër, si që theksuam dhe më herët, për ish deputetin Qyrbja, aktualisht a i ka statusin e të pandehurit në prokurorinë e posaçme, pasi mas akusi është komunikuar zyrtarisht thuaj si një avë më parë, për shkak se dyshohet që të ketë të shpërdoruar detyrën gjatë kohës që mbante funksionin e drejtuesit hipotekës Durrësit, kur ka firmosur paktën sipas dyshimeve të drejtanishme të SPAK, ka firmosur në 4 praktika lidhje me një sipërfaqe prej në total prej gati 20.000 m2 në rashbull të Durrësit, ku sipas SPAK dyshohet të pasur abuzim dhe shpërdorim të detyrës nga Qyrbja që në atë kohë mbante pozicionin e drejtuesit të hipotekës Durrësit. Mirë, të falenderoj Armand Bajrami.